Banja vëllai me këfe, që? S'keni as bular. Ja, me këfe. E ujin? Ujin me një caj do të me vëme. Jetë të isha jo me hama, jo. Që? As dyrë s'ko. Ja, dera hejt më, si. 7 fëmijë. Shtatë fëmijë. Mashallah, shtatë fëmijë i ki. Gjashtë që i kam i. Përshëndetje, dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Klinës, saktësisht në fshatin Sfërk. Kemi ardhur me e vizitu një familje të tantashe që jeton në katin lartë të kësaj shtëpie mbrapa meje. Ne po shkojmë, po hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po e ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Përshëndetje. A je mirë? Qysh je? Qa po ban? Mirë, bëmë që Qysh po kalani? Valla, me tha mirë, se. Kena dalë me vizitu. Faleminderit shumë. Qysh e ki emnin? Fazile Gashi. Fazile Gashi. Me shtatë fëmijë. Shtatë fëmijë. Mashallah, shtatë fëmijë i ki. Gjashtë që i kam i vjetë. E burr? Burrën ka dek që 6 vjetë. Që 6 vjetë. Zoti m'mëshiroft. Faleminderit. Sa vjet i ki, Fazile? Unë i kam gati, nuk e di bash. Se din mirë. Okej, çfarë moshe kam fëmija? Mama dhe kjo 25, e vëlla i ka 10. 10. Dhe me thonë gjashtë qika tha edhe një djalë. E djali sa i ka? Djali 16, për nuk fol. Nuk fol. Do të më kujdes gjithë, se. Qysh po jetani, Fazile? Valla, vesh me një social, po dhjetë, vesh ma shumë me një shpi, më. Sa e merë socialen? 100 100 euro. Fëmija, a janë të shku në shkollë? Po, vesh dy. Vesh dy qika. Po. Dhe me thonë që të katin e nalë shpisë jetani, jo? A? E këtë katin poshtë? E kunerve. Okej. Vesh një të me fëmijë. E më nuk e hënë. Apo mund është me dalë me rritë fëmijën, jo? Apo keni me hangër, me pi? Vallaj ka pak. Ka pak. Për me hangër, afër ma nuk pa hekën, po një shpi me po. Se në të kjo shpi është e konentit. Gjithë nuk në lënë. Si të këthejt vaj, na që, tani shumë e vënë. Ku është aj? Në Holland. A në Holland. A po ndihmon në kush, a po i ven me vizitu në kush? Kërkosh. Bajramo ka herë, se jo. Jo. Në komuna, e ndikon me bo në kërkesa diçka? Nuk na kanë marrë as para se. Jo, a? Po. Se na dhe para 3 vjetë na kanë në emision. Ku është? I Mitrovica. Po se janë me në një mund, Jo. Ja, jetë një mund, na si shku në komunë, s'ka kur gjë. Këtu sa dhoma e keni këtë katin altë? Veç dy dhoma. Veç dy dhoma, për 8 veta. Zoti ju ndihmoft. Inshallah, me gjithë ju. A mund që ta me qelë, Fazile? Qëto janë 300 euro, i keni prej mërgimtarëve. Inshallah, Zoti ju shpërblen shumë se. Amen, kejtë. Qështu. Edhe me hangër me pi ju kina blej. Faleminderit shumë. E tash, inshallah, kanë me po njerëz të mirë. Zoti ju shpërblen më shumë një shtëpi valla. Amin, amin. Edhe ajo inshallah bëhet. Kanë me po njerëz të kanë me nimu. Inshallah. A e di numrin e telefonit për mensh, atë e api jone? Jo. Se dina? A, ne, unë e di, pa merak. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu këtë familje të tantoshe, është zonja Fazile, me 7 fëmijë, 6 vajza edhe një djalë. Vajza më e madhe ka 25 vjet edhe djali sa i ka djali? Djali 16. 16. Djali tha nuk fol, a? Ja, nuk fol. Nuk fol. Numri i telefonit është vetëm pak 045 516 908. Është në fshatin Sfërk, komuna e Klinës. Njoftoj me orë me ndihmu me sa do që keni mundësi. E, te hen mena pak kallëzoja qysh e keni gjendjen, unë na po i afrojna ushqime direkt të nalë, tani. Pa marak. Qëty je e kem pak ma mirë, kur vjen, me prit pak. Që të fnejnë, që të krejt. Që televizori hyrë që sa, që tri vjetë në ka punë. Hatri djali. Sa në s'kim. Dhoma tjera? Edhe që të vish këtë vish të sane, i jetë të ish, a jo me hamë, a jo. Që? As dyrë s'ka? Ja, dera hekë më, si. Që të shahojnë në shapina, i lënë, të isha që flena. Banje? Banje vëlloj me kufe, që? S'keni as bojler? Jo, jo, me kufe. E ujin? Ujin me një caj, do të me punë. Se për me hanë ma, nuk pa hekë ma për, se jo dikush, jo dikush për, për në shpijim shumë. Bile me ditë ku pilon fëmijën. Faleminderit shumë ditën e kush ka qitë një cent të shumë më zyrë i problem. Faleminderit shumë, inshallah, Zoti ju shpërblen shumë.